Rezultatet për tre provimet e detyrueshme të maturës shtetërore 2018 kanë dalë, ndërsa pritshmëritë siç duket nuk përputhen me notat që maturantët kanë arritur të marrin. Kalueshmëria dhe rezultatet maksimale rezultojnë të jenë të kënaqshme në provime si gjuha e huaj dhe matematika, ndërsa në lëndën gjuhë shqipe dhe letërsi rezulton të ketë një numër më të madh maturantësh që kanë mbetur dhe po ashtu shumë më pak rezultate pozitive dhe notë maksimale. Por fatkesish kena një ullje po të lehtë krahasimisht me vjetë. Kjo vetëm në gjuhë shqipe letërsi. Nërsa, përsa i përket anglishtës dhe gjus edhe matematikës, rezultatet janë aty. Anglishtja është 99.7% kalueshmëria dhe nota mesatare 8. Kena 386 dhjeta. Gjus shqipe dhe letërsia, kja është rezultati pak maj pak nashëm, është kalueshmëria 93.6%, nota mesatare 6.35 dhe kena vetëm 2 dhjeta. Në matematik është 92.5%, nota mesatare 6.1, 96 dhjeta. Kontestime nga maturantët ka patur për provimin gjuhë shqipe dhe letërsi, rezultojnë rreth 45 prej tyre që kanë kërkuar kontroll të testeve. Kontestime ka pas vetëm kryesisht është për gjuhë shqipe letërsinë. Rreth 4-5 maturant kërkojnë me pa testin. Arsyet e rezultateve të dobta mund të jenë subjektive, ndërsa përjashtohet ideja një brezi më pak të përgatitur apo vështirësi më të lartë të provimit. Nuk mund të them as njën e as tjetrën. Pra as vështirësinë e provimit, por nuk them as dhe kena një brez që din më pak gjuhë shqipe letërsi. Për kundrazi, arsyet janë subjektive, ashtë dhe korrigjimi që mund të bëhet, nuk them se korrigjimi ja bëhet gabim, sepse vetë mënyra e korrigjimit e kam përsëritur edhe herë tjera që është kalon e për dy dur. Në ditët në vijim pritet të dalin edhe rezultatet e dy provimeve me zgjedhje.